direkt nga Shizon Top, fanatikse e Tiranës 100 karat, Joana Shala! Ore, Shala ka mjerë një gjotë? Jana, mirë se vjerë. Mirë se ju gjerë. Ore, ti, Shala ke mbiemrin apo të rasin që kur the atere që kam Shalën e gjatë? Kam mbiemrin, prandaj. Seriozisht e ke kështu? Që e ke Klodi Shalën? Asgjë. Se ke një kushuri dhe s'di gjë fare ti. Ndoshta. Siri është tu me Eminin, që arë gjete ke Eminin grosë? Siri, që të gjete? Ke figurizin avokatë, të redi jupin. Siri ka qërë, shtiu e Joana për këmande, se është gjelozë. A, fundi shkurtor, të redi për Joana dhe i kurajoni. Ju e dini që ne jemi programi më ndërkombëtar në Shqipëri dhe këtë e themi me plot gojë, pa pasur frikë, se vijmë në kurthin e mungesës së modestisë. Na shkruaj pa fund, nga vëndet ndryshme të botës. Dhe sot është rasti një mikeshe italiane që na ka shkuar për të marrë pjesë në proces, e cila quhet Gloria Fregonese. Jam sakt? E ke thënë shumë mirë. Gloria Fregonese! Po mirë më falë pasenë. Po ti që zotë? Unë jam përkëthysi, o vla, a kene nevoj për përkëthysi. Po e është italiane, ti e frëngjish, që zotë? Me, unë va pak leo në fënse, se parë problem. Thuj Florës, thuj Glorës da një mirë se erde, jemi këtu për që të kemi këtu, thuj e që? Tja thëmë italisht, frëngjish. Thuj e italisht, thuj e frëngjish. Bienvenue dans notre... Felimin David, felimin David. Eja, Glorë, shëqëroj, po, shëqëroj. Gloria, mirë se erde. Faleminderit, grazie per avermi invitata qui. Gloria, ka mësuar disa fjale shqipt, ha imparato qualche parola italiana e vuole dire qualcosa. Gloria, sei pronta? Gloria? Un flas... Flas. Flas. Ok. Shqipe. Shqiptar. Po. Faleminderit. Po. Po? Po? Jo? Qen, qen. Qen, qen, qen. Gjit qeni i vërë. Qen e përgjën se frëngjisht. Gloria, që është kjo DJ, ti vë DJ jo? Si, sono DJ e modelle. Edhe modelle. Ja, kjo është Gloria. Na thuaj pak për jonër e këti programit tonë, se ua vitëm që një imi ka që famshëm Itali. Dici come mai stiamo così famosi in Italia? Beh, siete famosi perché Top Channel è un canale famoso anche in Italia. Ci sono molti albanesi in Italia. Io provengo da un paesino popolato da molti albanesi. Sento parlare di lei molto anche in Italia. Të të fundit për këtë vetë. Ti që e shumë, si klasin shumë për manush në Itali, se një e këtë programë. Falenderit Gloria!